Dy persona kanë humbur jetën si pasojë aksidenteve rrugore të ndodhura mëngjes në sotëm në Fushkruj dhe Durrës. Sipas informacioneve të marra, mësohet se në Fushkruj, shtetësja Antela Bakalli, 24 vjeç, ka humbur jetën pasi është përplasur nga një furgon mallrash, ndërsa bashkëshorti i saj Bardyl Bakalli ndodhet në urgjencën e spitalit pasi ka ngelur i plagosur rënd. Çifti ka qenë anës së rrugës në pritje të një automjeti transporti, kur janë goditur nga furgoni. Nga ana e policisë është bërë ndalimi drejtuesit të mjetit dhe bëhet me dije se shkak për të aksident është bërë humbja kontrollit të mjetit nga ana e tij. Ndërkohë dhe në qytetin e Durrësit është shënuar një tjetër aksident me pasojë vdekje. Gjarja ka ndodhur në zonën e plazhit ku automjeti me targa AA133DK me drejtues Arif Kaplanin ka përplasur një person i cili po udhëtonte me biçikletë. Goditja ka rezultuar fatale për 45 vjeçarin Teme Myrtaj, i cili nuk ka mundur të mbijetojë. Nga ana e policisë është bërë ndalimi drejtuesit të mjetit dhe kanë nisur hetimet.